Ela te fasulet e mia o biri nënës. Faleminderit të gjithëve me mish dhe me shpirt për gjithë mbështetjen. Shumë faleminderit. E ndjej veten shumë të vlerësuar. Shumë faleminderit. Ela te fasulet e mia, e ku ka si këto biri nënës. Nuk u ka. Na, për Ilirin po zihen prapë. Iliri ka dy ditë që ka ikur, Iliri, Iliri. Briki nuk po aty për venozën. Prapë me mua po merren po. Ju falenderoj nga zemra me shpirt për gjithë mbështetjen. Iliri hyri i lirë, doli i lirë. E dhash mesazhin tim, edhe thash është e mjaftueshme. Dhe nuk preferova, domethënë, të sakrifikoj akoma më shumë për leke, për, jo. Ku blihet kjo më ja, fasule këtu në shtëpi, ku blihet kjo në shtëpia ime? E harrova shtëpinë. Ja, për Ilirin, vetëm për Ilirin flitet akoma pas dy ditëve. E ndërprejnë, e ndërprejnë, e ndërprejnë. Sa pra se për Ilirin, si tha, futuni brenda, tha, që ti, që ti ikë në mendje. Hajde mo, hajde mo. Nuk ka rëndësi. Edhe njëherë ju falenderoj nga zemra për gjithë mbështetjen që më keni dhënë. Shumë, shumë faleminderit. Zoti ju bekoftë. Na e fute krimbin, ne të shumë. A vlla po kaq, po nuk qas auri mushkën, vlla do gomar të bëllas. Po s'kaq, më mirë dola Ky që jam, nuk u venja do ndryshe, vlla. Kështu që më mirë dola i pastër, kaq, faleminderit edhe op. Kështu që ju falenderoj. Se po marrin telefon aq. Hajt flasim më vonë, hajt, hajt. Të shtunë do jem në Prime, të dielën në Fan Club. Hajt, hajt, hajt se flasim. Hajt, hajt se më ftuan pasurit, po marrin telefon. Ju përqafoj. Dhe shumë durove. Po Endri, po bir. Mu endën këmbët e u bëra dere. Gjithsesi, faleminderit Zotit që më mbron. Ju përqafoj. Edhe njëherë shumë faleminderit për gjithë mbështetjen. Jam që kur dola nga Bigu vetëm kam marrë përgëzime dhe e, e vlerësoj jashtë mase. Kjo është fitorja ime. Ju përqafoj të gjithëve.